Mirë mbrëma nderuar televizionistë flas nga studio emisionit Opinion si çdo tënd martë mërkurë në orën 22 dhe tetë në orën 21. Emisioni sot, në fakt intervista e sot më është pjesë e një serie që ne kemi titulluar Rrëfimi Rrall i. Bëhet fjalë për rreth 7-8 personazhe të cilët kanë një rol direkt ose indirekt, pra në rol protagonisti ose rreth rolit protagonistëve në 30 vite të pluralizmit në Shqipëri, që prej fillimit viteve 90 deri më sot. Ata kanë qenë njerëzit me fuqinë më të madhe vendimarrëse në vend, njëkohësisht njerëz që kanë qenë shumë pranë vendimarrjes ose decizive momente të caktuara të historisë të tyre 30 viteve. I ftuari sot më është Neritan Ceka, i cili që prej vitit 1990 dhe deri pothuajse rreth vitit 2015, pra për një periudhë rreth 25 vjeçare, ka pasur një rol shumë të rëndësishëm si një prej si nën kryetari i Partisë Demokratike, si deputeti i parë, i cili mbajti një fjalim në parlamentin e parë pluralist që pas që prej ndoshta viteve të monarkisë, si dhe një ose para monarkisë, si dhe njëkohësisht njëri prej figurave decisive në ngjarjet e vitit 1991, në rrëzimin e monumentit, ndaljen e urës Lanës, apo edhe ngjarjet e vitit 1997, ministri i brendshëm, deputet, kryetari i grupit parlamentar të opozitës parë shqiptare dhe njëkohësisht kryetari i Partisë Aleancë Demokratike për një periudhë të gjatë kohë. Neritan Ceka ka sjellë rrëfimin e tij, një rrëfim që sikurse thash, bashku me ato të Sali Berishës, Edi Ramës, të Fatos Nanës, Ilir Metës, të Gencë Rulit, Skënder Gjinushit, përbën Dashamir Shejt, përbën një lloj ansambli të gjithë atyre që kanë qenë protagonistë të këtyre 30 viteve. Po cili është rrëfimi i Neritan Cekës? Siç kam insistuar edhe në emisionet e tjera, nuk është një intervistë ngacmuese, është më shumë një intervistë ku i takon vet protagonistit të intervistuar që të rrëfej versionin e tij. Pra është ai përballë vërtetës, është ai përballë versionit të tij. Le ta ndjekim intervistën me Neritan Cekën. Zotë Ceka, jemi në kufit e 30 viteve që na ndajnë nga periudha komuniste, po quajmë monopartiake, në një periudhë tre, ne quajmë demokracia, quajmë postkomunizëm, pak rëndësi ka. Ke pasur shumë vështirë të kthehemi dhe për të bërë një lloj reflektimi këtyre 30 viteve, edhe për arsye se protagonistët kryesor janë akoma aktiv, janë akoma në politikë, kështu që gjithçka shfrytëzohet për politik dite. Do doja që sot ne të flisnim për këtë 30 vjeçar, por padyshim edhe për diçka që ishte përpara. Ju keni mbaruar për histori apo jo? Arkeologjin e ndoqët si specializim, si pasion tuajin, apo? Në atë kohë nuk ishte një fakultet për arkeologjin në Shqipëri, duhet të mbaroj fakultetin histori i filologji që përgatiteshin për mësus, pra kam bërë, jam përgatitur për mësus historie edhe një kohë si shletërsie dhe jusie. Ndërkohë ju ishit lidhur me arkeologjin që në fëmiri, apo jo? Që 6 vjetë, kam shoqëruar babain në fillim në këto ekspeditat për njohëse që bërin 27-ën, dhe në 28-ën shkuam familjarisht në Apolloni. Ndërko, babai juaj kishte studuar në Vjenë? Po, kishte studuar në Vjenë në vitet 30. Në vitet 30. Ishte një prej studentëve që mbreti Zogi çoi në atë kohë për të specializuar, po themi, dhe në arkeologjinë? Jo, jo, në vitin 1930 mbaroj, pra duhet thoi më mirë në vitet 20, edhe filloj si arkeolog në vitin 1930. Kishte studiuar arkeologji? Kishte çuar familja sepse ishte mik i ngusht gjyshim, se në Ceka ishte mik i ngusht me Lefnosin. Po? I vetmi, ose pa themi dytë i krahas e qenëve në Bej Vlorës, kishte një koleksion arkeologjik dhe franceskanve, tre koleksione. Kishte koleksion arkeologjik, një kosë ishte dokumentat të ralla historike, po, naturisht, ishte një koleksionist i disa gjërëve. Pikrish, dhe... Pra, tre koleksionet më të ralla ishin e qenëve në Bej Vlorës, Lefnosi dhe franceskanët, i atë Shtjefën Gjeqovin mos gaboj ka pasur një koleksion. Po, franceskanët i kse aje krijoj, si... Pra, Lefnosi ishte nuni i babajtim, kishte prerë flokët. Kështu ishte organizuar Elbasan, një familje bektashiane, sepse ishin bektashianët në Kalar Brënda, miksojsh me familje ortodokse. Dhe babaj ishte... Ishte një loj tradite kjo? Po, nuni ishte gjithmonë ortodoks. I bektashive? Po, i bektashive. Dhe Lefnosi u bën nuni babaj tuaj dhe a i insistoj që ta dërgoni... A i i dha orientimi për shkuar për studiuar në arkeologi dhe shkoj për studiuar arkeologi dhe kur shkoj në fillim, dhe i tha që duhet studiuar në arkeologi, than latinisht di dhe greqisht jo, po latinisht e greqisht e fillon të që në klas, korespondon me klas në 6 dhe 7. Të shkollës sotme? Po, dhe futë në klas 6, ishte, kur shkoj ishte 18 vjeqë, futën me 13 vjeqarët. Që të mëson të latinishtën dhe greqishtën? Latinishtën dhe greqishtën nga bazë, nuk i pranojsh me kushtë. Sa vjetë studiojnë Vjenë? Në fillim ka qenë në, po themi, në Vjenë qëndroj gjithë pjesë në universitetit, 5 vjetë. Dhe në fillim, austriakët nuk i pranojnë në Vjenë. Kjo zgjedhje për arkeologi nga një familje në Shqipëri në vitet 20 duket gati e pabesueshme. Po dhe gjyshja ime, kur i thonin, qëfar studion djali, thonë
studion për të njoftë gurët. Ndërkohë që tjerët kishin shku për mjek. Për mjek, për inxhinier, për inxhinier, po. Avokat, një pjesë e tyre. Pra kjo erdhi, po e quajmë elita e re shqiptare. Arkeologjia ishte një risi e çuditshme. Patjetër, ishte jashtë çdo logjike. Pra në një farë mënyrë ishte ndër arkeologët e parë të diplomuar në Shqipëri. I vetmi, i parë dhe i vetmi, sepse i dyti ishte Skënder Anamali që u diplomua gjatë luftës. Po, ai studioi nga 40 deri në 44 do kthye pas. Ndërkohë që në vitin 1948 bashkë me familjen ju vendoset në Poloni. Pra në moshën 7 vjeçare ti kishe filluar të familiarizoheshe me arkeologjinë apo jo? Po, dhe edhe kam bër një muaj nga klasa e dytë, në atë kohë kam bër tek manastiri i Apollonis ku ishte shkolla e Pojanit. Po. Dhe ishim me klasa kolektive. Pra, sepse nuk kishte nxënës për njërin klasë akoma. Po dhe në atë kohë s'kishte as mësues, edhe kështu që edhe babai e filloi punën në korrik, me sa më kujtohet, bëri gushtin dhe pastaj edhe fillimin e shtatorit. Çfarë mban mend nga zona e Apollonisë në asaj kohë, zot Ceka? Si? Çfarë mbani mend nga zona e Apollonisë asaj kohë? Shiko, mbaj mend që mezi kemi shkuar një herë në Apolloni. Sepse ishte vështirë. Po sepse ishte që nga Fieri deri në Apolloni nuk ishte rrugë automobile, kemi bërë me qerre. Ishte moçalore si zonë? Jo, nuk ishte moçalore, se kishte një trase e pridheu, dhe mbi të kaluam me qerre dhe në Apolloni. Kur shkuam në Apolloni, godina ishte grabitur, po kishëm bërë ca riparime këto të nërmarë shtetërore që ishte në atë kohë, dhe nuk ishte as dyer, as dritare. Si as dyer, as dritare? S'kishte dyer, se kishën marrë gjatë luftës. Po? Si që ndonë në Shqipëri, gjithmonë kur ka po, gjithmonë kur ka një bërë, gja parë që vjedhim godinat. Vendosëm batanie, rogoza, fjetëm i rogoza, si që shumë, me gjitha dhe ishë një gëzimi madhë, që të vje nga qyteti, si që Tirana që, si do qofti, ishëm një lagje qyteti, edhe kur u qovat nesëmën e pash atë ambientin, se ka një pozit dominuse me gjithë më zekjen, që duke është deti, ishte me të vërtet një një... Pami është e mrekullushme. Dhe dola dhe mlodha këto keramikat që gjeja, më duke shënë dhe ato të qudiqme, dhe ja tregova Skënder Anamalit, që ishte pjesari ekspeditës kësharët bashkë me babajnë, i pa edhe hodhi poshtë, se ishin gjera pa vlerë. Dhe më mbeti pa kadrit, dhe më drejtën se... Pse nuk shë gjetur gjera me vlerë? Pse nuk më bajtë, edhe kjo ishte përvoje i me parë arkeologë. Dhe pasaj, nga pak fillove të ambientosh dhe qëfar ishte gjë me vlerë dhe qëfar si ishte me vlerë? Po, babaj kishte atë që e vlerëson dhe qdo gjë që gjenim. Edhe nga gjepi ti nga pagonde dhe paranë që ose gjeni moneda. Pse ishin të rëndësishme? Po pati e monedat, sepse ishte plot me monedë në atë kohë, s'kishte i gjeje në si përfajnë e tokës. Babaj ishte edhe numizmat. Po. Kështu që më kujtojt fare mirë që pagonde 10 lekë, që ishin gogja për në atë kohë, në që ose gjeni monedë bronzi dhe 50 lekë, Po. Asaj kohën që ofë se gjenin monedë argjendi që nuk ishte kollaj. Që ishin më të vështira. Më të vështira dhe... Po monedari kishte ceka? Ari nuk ka, duhet i them me këndras dhe shqiptarve që kërkojnë arë në përbëndet antike që mos humin kokot, ari nuk përdorej. Shumë rallë të gjeshi monedari, naturisht ka produar monedari Makedonia, ka produar dhe Roma dhe Bizanti, po këto janë rallësie madhe. Po të mbledhësh gjithë pasurin arkeologike prej ari që është depozituar, po thua që prej 100 vjetëve tani në muzeun arkeologik, nuk i kalon po them më shumë se gjysmë kile are. Ndërko, për një periud deri në shkollë, pra deri sa shkove të studioje histori, u familiarizove me ekspeditat arkeologike. Ku keni udhëtuar tjetër Shqipëri? Në gjithë Shqipërinë. Sepse me babajnë, si do qofte kam shoqëruar në Gajtan të Shkodrës, ku bëri ekspeditat në Pazhok të Elbasanit, por u miksova shumë me Selim Islam. Po. Dhe na i që bë tutori im, ishte Selim Islami që në atë kohë kishte studuar në Moskë, erdi dhe mori drejtimin e ati që kjo e sektori arkeologjisë në Institutin e Historisë dhe Gjuhësisë që kryua. Kështu që isha pëthuj sa asistenti ti, në ku do më mërë dhe me vete. Kështu që s'kam lënë vënd Shqipërisë në Butrinë... Dhe në këtë kohë u diplomuat. Tani kalojmë në pjesën sepse do doja që të fokusoshim të ashtë 30 vjetori ndryshimeve. Në vitet 80 ose në fund viteve 70, kur mendoni ju që ishte mbruajtur, po e quaj në bindjen tuaj ideja që regjimi komunist nuk funksionon të ma? Shiko, ka ideja që regjimi komunist nuk funksionon të më kryua ndoshta në vitet nga fundi viteve 70.
Përse? Se ka pas dhe një periudhë që duhet... Kishe në një besim të komunizmi në rinin të... Ne, tani të themi që s'kishen besim është gënjesht, sepse Brezion u edukua që fmi, pra gjitha e propagandë... Po, baba, ishte mos besus në komunizmit? Ishte indiferent. Në kuptimi politik nuk fliste kundër, edhe për faktin kështë e një vlaj kështë e në burg, dhe jo bëri që ti ishte rezervuar. Ti ishte më i kujdesëm. Grueti në naime ishte më, thonë dhe gjithmonë këta, dhe në kishte atë indjenë në një aristokrate që për i quan dhe pak dhe tjetër rrasë, në ku kishte një loj këshu diferentëse shokërore me ato, panëvërsisht se nuk kishte vuajtur direkt. Shpia saj ishte shpi që kishte nëzirë komunist. Pra ishte kishte të bëndë me ta Erzavalanin, ishte rritur bashkë me Skënder Vilën, që ka qenë një kuadër i Lëvizës Nacional Shrimtare në zonë e Korçës, dhe pas taj pat pozita mesatare, sepse me që kishte qenë bej e përjashtuar nga partia, edhe kunati ti ishte arrestuar edhe burgosër, kështu që kjo pjesë aristokracisë shqiptare që mori pjesë në Lëvizën Nacional Shrimtare dhe nuk ka qenë pak, sepse Lëvizën Nacional Shrimtare nuk e kanë bërë punëtorët dhe fshatarët, edhe asë qeqot, edhe e kanë bërë djemët e aristokracisë e belerve shqiptarë që është e vërteta, që përthën një të vërtetë madhe. Po, pa tjetër, po, mi apo të qoshtë njësë po. Por, ajo që pas taj këta u marginalizuan, u shpronsuan, u përkosën bërë që kishtë një diferencë. Babaj kishtë një qëndrim tjetër, si birë patrioti, shikon të anën patriotike. Dhe ju personalisht kishtë një loj besimit deri në fund viteve 70. A tjetër. Qëfar ndodhë në fund viteve 70? Dhe Brezion, dhe Brezi mbaroj gjimnazin 58, mbaroj në 62-shin, kishëm një Shqipëri akoma që ishte në zhvillim, shikoj qdo dit që ndryshonte, paktën për ne nuk kishëm shansin, televizion nuk ishte akoma, që të përbaloshim, ne shikonim vetëm filmat, dhe në binim filma, të përzgjedhur, si do filmat italian ishte në mërgullushëm, vjetë si biciklete, gjithë të se ishte koha e... Neorealizmit. E qine citase, e neorealizmit. Dhe në duke është një Itali që nuk ndryshon të shumë nga Shqipëria. Televizioni ishte aji që pasaj përbaloj realitetin tonë me pjesën dhe dhe, pjesa e terrorit, pjesa e burgosjes, nuk ishte aji shumë e qartë për njerëzit. Kishte një loj, po themi, perde, pasë cilës ishin të internuarit, burgosurit, ata që vuanin. Pra nuk ishim kontakt për të parë të këshia dhe komunizmit. Dhe ishim të edukuar edhe në momentin që u kryua një loj patriotizmi hikja nga traktat i Varshavës, apo jo. Edhe gjëra tila që kryua një loj patriotizmi cili preku Brezin tonë. Kryindarje e onë me komunizmin fillon, mund themi, në gjatë pas prishës me bashkimin sovjetik, naturisht, dhe veçanërisht në fund të viteve 60. Përse në fund viteve 60? Po sepse fillon kriza. Në fillim të viteve 70, mund themi dhe 72-73, pat një farë, me gjithë mosaroni, patëm 66-68 në kinezërit, cilët lëkundën besimin tonë tek, po temi një komunizmi tipit nacional, se komunizmi jonë ishte nacional, nuk ishte një komunizm specifik, kur u identifikua me një komunizm primitiv, apo jo lindor, që s'kishtë të bëndë me përëndimi, naturisht që i patëm në diferencë. Po s'arroni se ishte koha që ne lezonim Sartrin, lezonim, po themi... Në mënyrë ilegale, dhe më thënë... Po thuaj se ilegale, Sartrin unë e ka marrë dhe biblioteka universitetit, kishte një sektor të vogull atje, dhe drejtori i atëhershëm i bibliotekës universitetit ishte njeri i ndriçuar, kishte studiuar në Ungari, dhe kishte këshu pole tila ku... Po thyrja përfundimtare me komunizmin, kur filloj të kjo? Unë mendoj që thyrja përfundimtare e imja me komunizm ka filluar herët, një farë mënyre. Më dojnë ajo, rënja besimit, rënja e entuziasmit, më kujtojt kur ndodhi konflikti i Egyptit. Apo jo dhe pati një loj frike këtu që kjo do reflektoj edhe me një agresion Shqipëri, kujtojt kem qenë vitin e dytë, gjimnazë i thashtë janë 2-3 shokve, shiko, po në apushtuan imperialistët, mos arroni të mblidhemi të kërjojmë një celul, dojmë për t'i luftuar. Dhe rikëtu shkom të... Ajo,
ajo lloj, po them dogmatizimi që kishim. Ndërkohë thyerja tamam kur ka nisur, kur mendon? Mund them që thyerjen tamam mund ta kem kur mbarova fakultetin, shkova në Vlorë. Si fillim fillova ta njoh Shqipërinë realitetin. Dhe si ishte realiteti? Ishte në fillim një ftofje me një distancim nga, po themi, nga pjesa e administratës, si më dukesh primitive, ku diun e kështu me radhë, nga fjalimet e mërzitshme pas gjithëre të Enver Hoxhës e të rrethit të gjuhës të druj që përdore ato gazetat, dramat, filmat, natyrisht më krijuan një alergji për çdo gjë që vinte nga sistemi. Ndërkohë, e ke njohur ndonjëherë personalisht Enver Hoxhën? Po, e kam njohur. Kur? Po jo njohur, e kam shoqëruar 2 orë. Në kur ishte personalisht? Po, kur kam qenë drejtori i muzeut të Elbasanit. Po. Në 68-ën, sepse kisha paradoksin e vetë komunizmi. Unë kisha xhaxhain në burg. Po. Dhe më emëruan drejtori i muzeut të Elbasanit. Dhe imagjino që të bësh drejtori i muzeut të Elbasanit pa qenë antar i një partie demokratike kur vinë bluja dhe edhe socialistë kur vinë. Socialistë nuk bësh dot. Pra, kishte një lloj hierarkie vlerash dhe më bën drejtor të muzeut sepse kisha punuar në Elbasan, kisha zbuluar qendër arkeologjike, kisha bërë gërmime dhe si drejtori i muzeut të Elbasanit bëra muzeun e Labinotit. Po. Me rastin 25 vjetor. Labinotit vjetori, ku kishte qëndruar shtabi i policisë. Po. 25 vjetori i krimit, shtabit përgjithshëm i. Po. Dhe i konferencës Labinotit kishte 2-3 ngjarje atje. Kështu që erdhi Enver Hoxha me gjithë suitën e tij dhe kam shoqëruar gati 2 orë. Do ulëm në fillim në atë, kishëm bërë atë kuzhinën e dikurshme, shpinë e zjarrit që thon brenda vilës Sami Baullit. Të Baullëve. Dhe natyrisht më tepër e dëgjuam se na dëgjoi, se nuk isha vetëm, nuk mbaj detelim me Veroxha, por isha ball për ball. Por ju që e shoqëronit. U isha ball për ball, isha nga isha e zoti i shtëpis në një farë mënyrë dhe ula nga ana e djathtë e Oxhakut, ai ul nga e majta. Nuk më pyeti as kush isha, as nga se ç'lidhje kishte, se ç'lidhje kisha dhe pastaj kam shoqëruar. A nuk tregoi, nuk reagoi fare. Absolutisht, nuk më pyeti se kush jam. Se zakonisht e kishte këtë që pyeste. Ndoshta e kishte marrë informatën se kush ishte dhe nuk donte ta hapte atë muhabet, sepse do dilte që isha i biri Asancekës, për cilën ka pas respekt të veçantë, apo në duhet të them të vërtetën. Enver Hoxha. Po Enver Hoxha personalisht, për faktin që bëri muzeun e parë arkeologjik, edhe bëri gërmimet e parë arkeologjik. Kaq i mjaftoi që të krijonte. Dhe për 2 orë së ditë, çfarë përshtypje krijuat nga 2 orë? Krijova përshtypjen e një diferencë, një zeu se kishte zbritur edhe do ikte prap, se kjo ishte marrëdhënie që krijoi jo me mua, por me ata që shoqëronin me kuadrot e Elbasanit asaj kohe, kryetari bashkisë. Kishte diferencë shumë të madhe. Patjetër ishte jo me ata, po i vetmi me cilën komunikonte ishte Shefqet Peçi. Po. Cili luante rolin e një plaku, si thua, si që ka gjithmonë që si shkëmbente romuze në kuris të njerit apo tjetrit, nga ta që shokjon. Dhe, a i që kishë mbanta të pozitën, po themi, ishte Ramizalia, vinte si, sepse meresh me ideologjin, dhe unë kisha marrë detyrën nga sekretari par i partis në atë kohë, që ishte i buri shkëllqyër, si nuk po përmënde emra, po edhe ka pas dhe gjëra të tilla, dhe më tha, du t'i marrësh firmën shokut Enver me përshtypjet që pat nga vizita. Nga vizita. Dhe i thash një herë, po bëri sikur s'dëgjoj. Unë kujtova se s'dëgjoj me gjithmonë. I thash për herë dytë dhe pastaj Ramizalia më tha, mos e mërzit shokun Enver. Pra nuk donte t'i lindë. e mora porosin dhe thash, mirë, po ja çojm se kishte edhe kjo, ja çojë në komitet qendror, firmose dhe kthente. Po. Ishte, a ju duhe firma pa tjetër? Po duhesh, sepse duhesh që në muzet të lavdroheshin, pastaj që kishte firmosur Enver Hoxha. Po, Enver Hoxha. Dhe ky ishte i vetmi takim që patët me të? Ishte i vetmi që takim që patët. O dhe në kontakt, drejt për drejt, se takim është fjale madhe. Po, Ramizalin e keni njohur? Ramizalin e kam njohur më pas, do më përpara 90-s ka qenë vetëm ky moment kur më dha këtë. Pra, jo, para 90-s nuk keni pasur asnjë takim tjetër. Jo vetëm atë, po unë s'kam njohur, unë s'kam takuar as me Mehmet Sheun, s'kam takuar vetëm, kemi pas një takim vetëm me Manush Meftiu. Ndërkohë, për çështjen e mozaikëve të Shqipërisë dhe për Zotë Zeka, në momentin në vitet 80 u bë qartë që Shqipëria as do mbjetonte dot më ekonomikisht,
situata edhe politike ishte katastrofë, por edhe ekonomike ishte shumë e rëndë. A patët ju iluzionet e Ramiz Alia që diçka do të ndronte? Shkop, si gjithë popullit kemi pasur, sidomos në kur vdiqen Enver Hoxha, ne kishim idenë që kishte një luftë të brendshme midis këtyre që ishin konservator, po themi. Mos t'i them emrat, edhe këtyre që dukeshin pak progresist. Ramiz Alia dukej progresist? Po sepse kishte një grup rreth Ramiz Alis, si dukeshin pak më ndryshe, Fotoçami, apo që ishte dhe antar i Akademisë Shkencave. Po kishte një komunikim vinte her pas here në akademi, tipte për shtypjen që ishte i formuar. Ishte tjetër brum, njerëzor, jo se nuk e kuptoje kurrë se çfarë kulture kishin. Po. Nuk kishim as kontakte, as hapeshin. Nuk ishte puna si me Alfred Uçin për shembull, po që si ishte në këto nivele që duket që kishte një kulturë universale. Këta duket që ishin mundinin e gjuhtuaj nga koha kur kishin bërë gimnazin. Kështu që dhe ky ishte iluzioni që do vepronte ndryshe. U zhgënjeve shpejt nga ky iluzion? Po pa tjetër, që kontaktet e para që patëm si PD, naturisht që kontaktet i mbante doktori, unë personalisht kam pas një kontakt vetëm kur ngarkova për të bërë një negociat mbi kushtet që i vendosëm Partisë Socialiste. Po. Në dhjetor të vitit 1990, ku ishit? Unë kam qenë në zyrën time, po mersha me këto studimet arkeologjike, si ishte drejtori i Institutit Arkeologjisë. Po. Pasi kisha bërë gërmirë, si që ishte zakoni edhe kaq, po, edhe miqe. Ishte edhe pedagog në universitet në fakultetin histori filologji. Po. Ishte i pja leksionet e arkeologjisë klasike. Një pjesë e i të kolegu i Muzafer Korkuti, unë i pja këtë. Po. Dhe më kujtohet mirë që kur bëra leksionin, e fillova me Eskilin, me perset e Eskilit, me po. Ka një hymn për lirin. Po, e di. Është hymn për lirin. Dhe aluzioni ishte shumë i qartë. Pra, pasi kishte ndodhur Korriku, pasi kishte ikur një pjesë, kishte ikur edhe Ismail Kadare kishte braktisur Shqipërinë. Unë mendoj që du të kishte të paktën një vatrë zjarri tek ta të ri. Dhe gjeta një indiferencë totale. Indiferencë? More nuk luajti një qerpik. Paktën në degën e ndoshta ka qenë ndryshe. Dhe nuk u dallua ç'është vërtet. Jo, të njëjtën gjë më tha zoti Berisha për studentët e mjekësisë. Po. Atëherë çfarë ndodhi mes kësaj indiferencë? Jo, sepse studentët kanë qenë të ndarë, ka qenë po. Një, historia dallohesh që nuk kishte interesa. Nuk kishte interesa. Po. Ndoshta letërsia po. Edhe mjekësia s'ka pasur në një kursa po. Ata që kanë qenë më aktiv, studentë më aktiv ka qenë inxhinieria, kuqësia dhe artet. Këta kanë nxjerr, këta e kanë bërë lëvizjen. Dhe në dhjetor të mjesë si e morët vesh, pra si erdhi lajmi për atë që po ndodhte tek studentët? Dhe çfarë qëndrimi mbajtët? Po. Në atë ditë kam qenë me Minerizën. Po. Që edhe po shoqëronim dy kolegët tonë, sa shumë shoqërohesh, 2 me 2, po. Kur ishin. Për në, nuk e do shkojmë në Apollonim, duket edhe... Kolegë, çfarë kolegësh? Kolegë arkeolog. Po, të huaj? Po, të huaj. Dhe pasaj do të akoheshim prapë, po. me të nesën men. Dhe ishte një mjerimi vërtet, duhet këtë kjenë ditë e shtuna, dhe ishin rrugët, ishin boshë. Pa egzagerim që nga Tirana deri në Apollonim, ne mund të kemi takuar një ose dy makina rrugës. Po. Pra një vënd që po vdiste. Ishte një përshtypje që më kujton të mi gjenin. Një vënd një melankolie të trishtuar, si që thot mi gjenin. Dy herë melankolik. Dhe kur u këthujem natën, dhe gjova një zhurmë që erdi nga... Dhe ishte nata... Po, e 8 djetorit. E 8 djetorit, që erdi që andej, nga që vitë se ka... Unë e kështë shpinë të rrugë e Elbasanit, por nuk e kuptova, të nesmën e morëm lajmin, si që ndodhë. Edhe u takuam në Institut në Monumente edhe me të dy italianët edhe me Emin Rizën. Edhe, të dhënë, kishte një gëzim të hapur të Kemini, që ishte kolegu im. Po. Kuptosh që nga trishtimi i djeshëm, kishte lindur një shpresë që ne... Pra nga darka në mëngjes kishte lindur një shpresë, ne brezdi jonë nuk e besonte. Nuk e besonte, të rrëgjë. Unë, kur shkojnë në zyrë, pasi kishte ndodhur gjithë kjo, këra një qetësi e të mërshme në gjithë Tiranën, këshu e mbaj mëndë, dhe nga
të kolonat, kishin bërë një lokal me ca tavolina tenekeje edhe ca karrike tenekeje që lëshoni një zhurmë të tmerrshme ku shkoje, unë zakonisht shkoje për të punuar edhe pas drekeve. Dhe atëre ngrihesh nga poshtë një dufëm e vërtet alkooli, po si ishte astraki, se në atë kohë s'kishte astraki. Do të ishte fernet edhe pije të tjera që bënin kaçurreli. Që reflektonte një trishtim të përgjithshëm shoqëror. Po që vinte ajo domon kishte një atmosferë mbytyse dhe ajo që ndodhi për brezin ton ishte patjetër që ishte befasuese. Si u angazhuat në Partinë Demokratike? Natyrisht që u bë më njëherë një qendër e Partisë Demokratike instituti, sepse nga instituti ishte Aleksandër Meksi dhe Gens Pol, të dy punojnës të institutit. Dhe prunë për të shaptilografuar programin e Partisë Demokratike. U shtypë atje. Instituti në arkeologjisë. Po, pëllum në Aipi, që shtypi ishte nipi i Bule në Aipit. Po. Heroinë dhe s'popë. Dhe më t'ik, shiko se si ndryshoj situata, pëllumi ka qenë gjithmonë edhe për parë se ishte skizografim. Dhe, këshu që vetë vetiu, por që një rast, ne u takuam me doktorin. Po, Berishën. Kam pas mardhen, sepse ka qenë pedagogu i grua stimes. Kure keni një orë, Berishën? U takuam, besoj që ka qenë data 10 ose 11. 10 orë. 10 orë, dhe u takuam ke Hotel Dajti, në një lojt darke, ku ishte dalë Freduqi, që e dhamë për një mikun tonë Kosovarë. Po. Dhe nuk e të si u mblodhëm në atë rast. Dhe unë grita një doli. Biledh Alfredi, që kishte qenë një loj... Vizita Zekeria Canës. Po, Zekeria, bravo. Zekeria Canës. Dhe Alfredi prap foli në favor të studentve, që nuk pritej, sepse ishte një pozit i dhe ishte drejtor institutin atë kohë. Gati ministrë. Dhe akademik. Dhe unë mbajta një fjalim të shkurëtër që u keq interpretua që të nesmen, ose të pas nesmen ke zëri popli, thotë që në Retan Sega ngriti, një dolli ku thonte që do të sot pim një kup me verë, me qelqe, por së shpejtë do të pim me kafka të komunistëve. Dhe ishte, për mua, më vetë vetiu, kjo nuk mund të ndodhte, kur nga gojejme. Por, kam i den që ishte në amigdokle në atë kohë në... Zërën e popullit. Dhe më vuri vetë vetiu një pozicion dhe doktori, duke par këtë gjë i këtë pozicionim, më thiri për të mbajtur fjalimin e mitingu të dytë. Të intelektualve. Në emër të intelektualve dhe më caktoj, më themi doktori ka qenë aji që më caktoj antari komisionit elektoral, se do bërshin zjedhet në 10 shkurt. Po. Kështu që u bërë antari për të caktuar dhani listën e deputetve. Mora një pozicion pa qenë antar, akoma antar i Partisë Demokratike, por në atë kohë s'kishe nevojë të regjistroheshe gjithmonë e të meritese. E ndija veten antar dhe pastaj në shkurt, kur u bë mbledhja e këshillit kombëtar, mbledhja e parë e këshillit kombëtar, u zgjodha direkt në kryesinë e partisë. Me këmbgulljen e Arben Imamit. Ndërkohë që ju keni qenë ndoshta personi deciziv për zgjedhjen e Sali Berishës kryetari i Partisë Demokratike në shkurt të vitit 1991. Në çfarë rrethan ndodh? Bashkë me Prezokën, do të thënë, në qoftë se jemi bashkëfajtor, duhet një fajtor tjetër. Natyrisht që Berisha i asaj kohe nuk ishte Berisha që doli në si Berisha president apo jo, se më gjykojnë gjithmonë si një person që i kam dhënë një udhëheqës Partisë Demokratike i deformoj linjën e vërtet që kishte. Tani, kandidatët ishin Azem Ajdari, Lega Meksi, Sali Berisha edhe Gramos Pashko. Por, Sali u kishte kryuar figurën. Ishte Berisha personi më i njohur në atë kohë brenda PD-së? Berisha, për një kohë të shkurtër, me fjalimet e ti, me atë karizmën që kryoj, me stilin e ti, me kutonin e fjalimeve, që ishte shumë i rëndësishëm, kryoj për shtypjen... Që ishte aji lideri. Ishte aji lideri, po dhe me pozicionin që merte. Vinte nga i përvoj partije, ne ishim të gjithë, nga ishim, po themi, pa instruktuar në partija, aji kishte këtë bagaj. Ju s'keni qënë kur komunistë se ka? Unë kur komunistë. Kam qenë sekretar i rinisë, kjo ishte postë më... Dhe atere, i klasës. Si ndodhë zgjedhja e Berishës? Si ndodhë zgjedhja e Berishës? Po sepse, natyrisht që
në këtë mes, për këtë do votoje. Edhe është që Gramozi kishte ishte intelektuali për sosë. Unë do të thoja që ka qenë nga intelektuali më të formuar, jo vetëm që ka pas Partia Demokratike, por në brezin e ti, i gjithanshëm, por ishte i pa parashikushëm si politikan. Ishte njeriu që ishte franco-tiratore, që thonë italianët. Këtë ajtë të qëllonte nga Maja Çatisë dhe tisë nuk e dije nga të vjen plumbi, njerë problemi qamë. Pastaj... Qeku i bardhë, vjen më pas, por si do qofti ishte i pa parashikushëm, me atë improvizimin që kishte. Unë, duke qenë një farë moshë, më i pjekur se këta tjerë, isha 10 vjetë më i masë se gjitha ta që ishën aty, po thuese. Kështu që, pastaj vinte Leka Meksi që unë e kisha njohur si bashkëpunëtorin tim. Po. Ishte, Leka Meksi ishte gati për kompromise. Ishte njeriu i kompromisit, nuk kishte atë forcën që duhet. Që duhet përballë me Partinë e Punës. Një fjalë shumë mirë, që mund të bënte shumë punë tjera, po jo rolin e udhëheqësit. Natyrisht që Azemi ishte, kishte shkëndija genialiteti. Me gjithmonë kishte shkëndinor. Ishte... Edhe karizme të forë. Karizme në kishte të forë, por nuk kishte... Nuk tërhikte do të njerëzë dhe ishte njeriu që kryonte një loj konfliktin, e kishte kryuar me ko, konfliktin me pjesën e majtë. Dhe prandaj... Unë e kam konceptuar, gjithmonë që në fillim Partinë Demokratike, i duhet ishte një loj, një pjesë dendarë, më dysh me politikë. Dhe pse vendosët ju dhe preqë i Zgjedhjen e Berishës në fund? Vendosa pa i thonë njeriu. Votova pa... Edhe bërë një farë kështu, sepse thash, më kujtojt farë mirë që kam thonë, shiko, ne dhe votojmë, po gjithë bota e di që është Sali Berisha. Ja thash të gjithëve këta. Ja the parë se të votojë. Parë se të votojësh. Preqë nuk e tha, kam i denë që ose e tha të nuk kujtojë. Po, kjo është praze që këne thënë, që këdo që të votojmë nësot, publiku jashtë e di që kryetari i partisë është Sali Berisha. Edhe thash një të vërtet, pa e ditur se që pasoje do kishte kjo zgjedhje. Në atë kohë nuk ishin zgjedhje tjetër. Ndërkohë, do të një tjetër ngjarje shumë e rëndësishme, që është ajo e urës lanës me njerë mas rëzimit monumentit. Ra monumenti e Mverogjës në 20 shkurt, të datën 21 paradit e ju gjendët në mes një turmet madhe, të cilën e levizet nga ura e lanës, ishte gatshme të sulmonte blokun ku jetonin drejtusit komunistë kohës, drejt sheshit Skënderbej. Në qëfar rrethana është ndodhe kjo ngjarje? Shiko, ka qenë një pas rënjes monument statujës, dita tjetër ka qenë dita mrekullueshme, dita bukur shumë. Edhe ne kishim eruajt e gjithmonë pozitën e drejtorit institutit arkeologi. Nuk hika. Se qiku doktori, bile edhe Leka Meksi, kryuan zyre dhe tyre në parti. Unë shkoja që në mëgjes në institut, pinim një kafe rrethorës 9, me zakonisht me Namik Bodinakun edhe me Muzafer Korkutin që ishin kolegët e mi të afërt, edhe si mosh, dhe kur po këthesim, shkonim gjithmonë ke kisha, pam që doli garda. Po. Dhe makina ime, se kisha një makina të kohë, si drejtor, ma këshin dhe në Gjermanët. Dhe i vi pa makinës dhe desha të shkoj të kë partijet, të rruga Kavajës, kur dola të ura, se kalosh, ura e lanës ishte blokuar, ke ura që është të këdega e, që thonim, drejtoria e përgjithshme, apo jo. Pash ishte nëzirë nga nga tjetër. Ura tjetër ishte mbushur me njerës. Dhe i thash se kalojsh në dy ante e lanës. I thash kalojmë dhe shkojmë të kura. Kër shkove ke ura, pash që kishte një zinxhir njerëzish, duhet ishte një nga budinat, njëri nga vlezër budina, Emin Rizën kam para atje, edhe sa tjerë, ishin përgjësi intelektual, nuk ishin partizë demokratike, që mundoheshin të mbani njerëzit. Njerëzit kërkonin realisht tynin? Kërkonin të sulmonin urën. Ura ishte në... Po, është mas shpinës tuaj fotografia. Në pjesën e parë ishte policia, po e parë matosur, dhe në pjesën e dytë ishte garda. Garda asa kohë ishte një të merë e vërtet. Ishte armatosur dhe me tanke. Armatosur dhe dogmatizuar. Po. Më dhënë ata dhe kam pyetur në këtë, ishte komandantin e garda asa kohë dhe i kam thënë, do shtini ta ditë, dhe më ka thënë me zi po ju prisni. Me zi po ju prisni. Ndo këshim për masakrë. Po. Në gjithë kuptin e fjallë. Dane Binaj, është gjallë, shkoni pyetin. Më ka thënë me burë i shkëllqyër, burë shumë i mirë, por në atë kohë këtë mendonte.
Po. Ishte detyrë shteti dhe nuk dinte gjë tjetër. Pra, dhe shkova tek në fakt nga Partia Demokratike ishte vetëm pullum karameta. Po. Me një makinë të vogël Partisë Demokratike, bardh nga ata. Dhe fjalë. Dhe shkova në tek ura edhe takova komandantin e policisë, ishte quhet Sejto Brahimaj. I thash, si është puna? Tha, jemi në rrezik të madh, ne s'kemi as marr armë, ne nuk themi mrapë se na vrasin gardistët, këto më ka thënë, po. Është dhe sot gjallë Sejto. Dhe tha, po i tha, çka ka ndodhur? Tha, kaloi një motociklet, tha, dhe gardisti kaloi nëpër, u fut nga bloku, se në atë kohë kaloi dot. Po i kishte dalë frika dhe shtiu në ajër. Dhe gjithë garda u mobilizua dhe ka dalë këtu, tha. U përhap lajmi, tha, sikur do të sulmojt bloku. Pra, nga dy anët... Ndërkohë njerëzit i gjuan krismë në mblodhen. Se këta i pyta këta, po qërë ka, tha, ka vra, kanë vrarë Ramizalin, ky... Ki që mustaqi? Ha? Ki që mustaqi? Jo, ki që mustaqi, ishte ky... E Kuranisaj? Jo, mu ka qenë roja i... Sulo Gradeci. Sulo Gradeci, se po jarroj me emra. Tha, ka bërë grushteti Sulo Gradeci. Edhe i tha, orë është kjo, më thonë, jo më rëdha që është e vërtet. Shiko, tha, ti ke tha një mik, që është miku im. Po. Në Balsh, tha, Fajdinon. Po, i thashun. Dhe vum peng Fajdinon. Po. Mikun tim. Unë e kam mik, ti e kam mik, tha. Unë po të gënjej, tha, unë tha, kam prejnë best Fajdinon. Dakord, i thash, unë e besova. U këtheva dhe ndodhe e qudia që me, në kryet i mora megafonin Sejtos, po. Edhe në kry, e kam këthyër dy herë turmën, jo një herë. Pse dy herë? Po se u këthyër, i qova një herë, bëra një miting, kësheshi, ku kishte qenë monumenti, bile erdi dikush nga muzeu, tha, o largoj që këtu, tha, se ne në muze kemi me Enverhoxha, se ishte një Enverhoxha. Po ishte në hollë në muzeu. Mi largoj që këtej, se edhe, do hynin në muze, po dhe shkuam diku aty ke banka, po. Që duham prap, atë. Edhe më thonë, ore janë mbledh prap, atë shkova dhe i mora për herë dytë, dhe i këtej, u këtheve për herë tretë, pasaj që s'kishte shumë. Mendon që atë ditë mund kishe një masakër, ceka? Po të thash, më ka thënë komandanti gardës, me ere pyete. Ndërkohë... Dhe ndërkohë, si që ka ndodhur, nga nga tjetër, nuk pranoni provokacionin, nga të kohë kanë qenë sa me partisit zeza. Po? Dhe njeri për tyre, ka hedhur një gur kunder policëve, e kanë ndjekur këta demonstrusit kisha, po? Dhe shfutur me vrap të këdajti. Po? Pra, nga një anë, donin sulmonin blokun, po nuk donin që të provokohesh. Po? Dhe kjo ishte fakti që kur i binda, dhe unë qova pas taj dy njerës, qova bashkim salën, po. Edhe Agronçikën në presidencë, për takuar Ramizalin. Takuar Ramizalin, e takuar Ramizalin, u këthyen, dhe më than mua, që ka thënë Ramizi qërë duan, edhe ne i tham që të bëhet, se kishte një nga parullat, ishte piramida diskotek. Pa mirë më tha, leta marë, ta bënë diskotek, Ramizi. Por, ndodhe një gjë, që është dhe një foto që në këtë kohë, grua ime që kthehesh nga Çerdhja, po, ishte marrë Redonin. Djalin e vogël. Djalin e vogël, ishte 2 vjeç në atë kohë, dhe jon zërin tim. Po. Nga megafoni vjen aty dhe më shikon, më thotë Neri tan, ç'a ndodh? I thash bjerë Redonin. Po. Se s'po ktheheshin ca njerëz. Sa ishte 2 vjeç? 2 vjeç. Po. E mora, i thash, i tha njerëz, shikoni, i thash, ky është djalim. Ju thoni që nuk shtin. Un po them po shtin. Edhe thash do iki unë i pari, edhe letë bëhet ky, edhe unë të bëhemi dëshmorët e partë demokracisë. Atere, ajo që ishte, ajo turma, u elektrizua pak. U bindë dhe u këthe, këtheva makina dhe u këthe. Ndërko, si në kryesin e partisë demokratike në atë kohë, si një nga nën kryetarët e partisë demokratike, ju morët pjesë seancën e parë të një parlamenti pluralist, kur partia demokratike e, po quaj e braktisja dhe bojkotoj seancën e parë në bazë vrasjeve të 2 prillit. Ishte e vështirë të futeshe në atë parlament në atë kohë? Fjo, duhet them dhe një blendi që mos harrojmë, po, është dhe momenti i shkollës bashkuar. Po, edhe ajo është pjesë shumë interesante. Por, le ta lëmë, atë, a i ka qenë, po ka që rëndësishëm sa ura Elanës. A ishte një grusht i mirëfill shtetit? A ishte një grusht i mirëfill shtetit, dhe të futeshe në mes të ati, naturisht i doktori më qoj prapë, në kishte një, doktori në atë kohë kishte një lojë nderimi për mua, respekti, tha, neri tanë do shkosh të thuash që ky është një puç, edhe do dënoheni. Dhe fjallë për fjallë, kjo ishte një marzi që kam bërë, naturisht. Se ata... Si e gjithë situatën në shkollën e bashkuar? Ata ishin quar të gjithë, kishin hypër në Taraca, kishin instaluar në Mitrolosa, kishin ardhë edhe brigada e parë, kishte në kombinat, kishte ardhë dhe shkolla
e Zallherrit, që ishin bit e kryetarëve të kooperative, këshillave të fshatrave, ishin gjithë dogmatizuar, dhe kishin vënë altoparlantin pas godinës atje, ishin mbledh keshesh, këndonin e në verhojt aty e atje dhe këshu me radhë, aty brënda gjitha një komision listëntar. Ti shkove direkt? Unë shkove dhe u futa, amë unë mbledhin e tyre. Bashkë kam qenë... Po si u lanë tynit? Po se naftuan për të qenë, për të marë pjesë, një përfajsus, nga PD-ja. Donit nga bënë impresionin që ne të pranonim që atë statuen që kishin... Ta qonin në qëndër. Ta këthenin në qëndër, pra, donit qa gjëra, donit që të menin kontrol dhe televizionit, të jep të dorejqen, kisho mustaj që kishte ministri, të menin, pra, të menin stacionit... Ishte të shtarak, po. Por ishin kushtet, e një kushtet kishin vënë, ishte të mamë kërështete. Dhe i thash, ju... Dhe mbriten mbledhje, dhe qëfar ju thënë mbledhje? Po, dhe i thash, kjo që po bëni, kushtet që keni, ka një emrë dhe kjo është kërështeti. Kjo është puqë, që atë e mani mëndë, puqën e mverojshë. Dhe do shkonin gjithë ju katë u shtarake. U trembën? Po, si su trembën, u trembën, pa tjetër. Gjithë se ishin tërmatosër? Po, ishin 10-88, një 10-15 milionerët e sotëm, dhe kur më kanë parë... Të reparti speciali policisë që mere me, po? Si ishin të përri, ishte 88, ata më. Dhe janë fut të makina e blinduar e policisë, ata më morën dhe ata më quen prapë. Dhe kanë goditur me qytat e automatikve, kanë goditur makina e blinduar. Autoblindën e policisë? Po, ishte makinë, ishte një furgoni i blinduar në atë kotë policisë. Dhe u fashit ajo që quaj... Po, sepse të nesme në pan një gjë që i rëthoj populli, dhe pas taj shkoj, kur më tha doktori do shkoj shti, dhe prap tha Azemi, dy gjo tha, kjo është burri me mirë që kemi në e këtu tha, nuk mund të aqojmë gjithë rezikjet. Kisha një këshu një mardhënje shumë intime me shpirtrore të vërtet, si babe birë me Azemi. Dhe, tha, nuk do shkoj kjo, tha. Do shkoj unë. Edhe shkoj Azemi me Lekameksin, nuk e disa me kërkoj tjera. Azemi të rëmbi dhe më shumë, fakt. Po, edhe shkun bërë një mledhje me popullin, edhe bërë një marveshje, pastaj... Që popull të lejon të dilnin sepse e vratuan dhe si lanë më... Po pa tjetër, filluan të qajnë ata brënda, se kur e panë që i prejnë ujnë, i prejnë dritat. Edhe funizimin me bukë. I hodhën e erë një cep, nuk e dikua gjithën atë dinamit të cepin e kthesës atjetë. Edhe këshu që u tremën. Ndërko, ndodhë, po që e shkuarja në parlament në mars gjithimin që në thejnjë. Ajo ka qeni, naturisht që Partia Demokratike ka qeni gjithmonë, ka pasin për tham të for të egrë. Që thonë dhe shdoj gjë jo, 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 për shdoj gjë. Kundër, pa i kuptuar që politika në fund-fund është një kompromis. Pra, ajo angazhimi që mori Partia Demokratike për të gjetur vrastit, nuk i takonte Partisë Demokratike edhe asë Partisë Socialiste, i takonte organeve të gjykatës. Dhe në këtë linje kanë ndjekur dhe në fund Partia Demokratike. Pra, edhe sot, njëherë, bën presione të cilët nuk kanë të bëjnë me politikën, kanë të bëjnë me ato që janë darë. Dhe ti shkove për të lexuar fjalimin? Pra, shkova për të shkova, më në fund jetëm i kompromis, se nuk do në shkojnë në fare në parlament, po si ore si do shkojmë? Sepse unë isha caktuar kryetari i grupit parlamentar, dhe si ore nuk do shkojmë, ne me zi morëm këto vota, do më kemi marrë gjithë, kështë marrë gjithë, gati gjithë kytetet, kemi marrë pjesën në intelektuale më të mirë. Pra, tani, si do bëjmë që mos shkojmë? Por një herë me zi për presin mas kaq viteve të kenë një, më në fund kenë një parlament pluralistë. Dhe kjo është hapi parë që ne të marim përfundimisht, nuk më të marim që në parën. Kështu që ju vendosë shkoja vetëm unë, pregatita një fjalim që ju diskutua, dhe do mbaje vetëm fjalimi, naturisht dhe pasaj do hikja, si që se mbajta, naturisht që për mua ka qenë një emocion i jarë zakonë, që më do kisha deputeti i parë, kur me ndonë që nga 26-ta, apo 27-ta, kur i... 27-ta, grupit deputetit. 27-ta, kur eliminuan parlamentin e fundit, po dhe pluralisti isha deputeti i parë i opozitës që futesha. Vetëm, do mjafton të kjo, që ti isha pjesë e historisë. Në duhet kishtë një vënd që thotë që deputeti i parë që është futur në parlamentin, po themi, ishte Filani, s'po i vejemër.
Umbajt fjalimi, u largua Partia Demokratike, u kthye, ndodhën shumë ngjarje, u krijoi një qeveri e përbashkët me socialistët që quhet qeveria e stabilitetit, ndërkohë në nëntor të vitit 1991 ju caktua të negocionit me Partinë e Punës dhe presidentin Ramiz Alia arrestimin e Nexhmie Hoxhës dhe disa kushte të tjera. Po kuptohet që Nexhmie Hoxha ishte kushti kryesor. Si kanë qenë këto negociata? Shiko, unë nuk kam qenë për këtë lloj gjuhe, edhe në sepse në fillim u bë në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike. Kushtet. Natyrisht që a janë mbajtur shënim, i kam thënë, gjithmonë ne nuk do të futemi ke pjesa që kanë të bëjë me gjykatat. Në qoftë se duam ti ne po vimë në frymë të re dhe një nga idetë reja i kemi sjellë është ndarja e pushteteve. Po. Pra, pushteti gjyqësor është i ndar nga ekzekutivi, edhe nuk kemi pjesë, ne jemi tani pjesë legislativit, pjesë ekzekutivit, sepse ishim në qeveri, po si mund të jemi pjesë gjyqësorit. Ajo është një pushtet i pavarur, do kërkojmë, do bëjmë presione, por ne nuk mund të ngatrojmë këto gjëra. Megjithatë, atje kishte një bërthamë të fortë, si thash, njerëz që pastaj kanë ikur nga Partia Demokratike, pikërisht për këtë arsye, u përjashtuan në një mënyrë tjetër, ata që përfaqësuan këtë mendim. Dhe e kam marrë unë si kryetar i grupit parlamentar bashkë me Gent Srullin. Kemi biseduar me Ramiz Alin. Çfarë thoshte Ramiz Alia? Me Ramiz Alin kemi shkuar dhe ai që ka thënë Ramiz Alia ka qenë po mirë, ju do shkoni deri ke Nexhmia, pastaj pas asaj do vini tek unë. Ju a ka thënë këtë Ramiz Alia? Po patjetër ka thënë. Dhe ishte logjike. Pas Nexhmia Hoxhës do kërkoni kokën time. Po. Dhe ishte logjike, nuk na thanë, nuk tha se bëri, po ju jap Nexhmien, po unë nuk do të jem. Po tha, shiko, me këtë rrugë që keni ndjekur, do vini deri ke unë. Po, kjo ishte... Dhe qëfar i tha? Ne nuk ishte, po unë s'kisha asë një tagër për t'i dhënë... Ishte i trëmbur Ramiz Alia? Nuk e pashtë të trëmbur. Bashkë, do ne në ka pritur në mënyrën më, po themi, më miqësore, më si që u tregua dhe raste tjera. Se përshumë kam për një uthim të tërë me Ramiz Alin që kam shkuar dhe në Helsinki, dhe pastaj për paktin e Helsinkut edhe për Parisin, që shkuam takimin me Mitterrandin. Me që bëm të gjitha këto. Pra, dhe gjatë sa kohë kam qëndruar bashkë me Ramizin në Po gjithsesi negociatat për arrestimin. Po se krijova në një miqësi në për arrestimin e Nexhmie Hoxhës. Ishte i gatshëm Ramiz Alia ta lëshonte Nexhmie Hoxhën? Në fakt, ai që bëri ai jam i sigurt që i ka thënë se kishte një ndikim mbi prokurorin e përgjithshëm, se kjo ishte çështje e prokurorisë, nuk ishte puna e presidentit. Dhe në ishin akoma linjat e vjetra të partijës i funksiononin. Dhe si duket i ka thënë që mbyllë këtë qështje, me këto dhëna që kemi, mbyllë sepse rezikonim qeverinë dhe po vinte dimri. Ishte vërtet ajo që thonë të... Dhe Ramiz Alia kishte pushtetin politik, po s'kontrollon të në fakt asgjë. Absolutisht asgjë. Dhe na i donë të me atë idejnë e ti që mos krejëm konflikte. Po. Sëpse ne kishim... Ishte e vështirë për Ramiz Alin të lejon të arrestimin e Nexhmie Hoxhës? Unë besoj se nuk ka qenë shumë e vështirë, mi afton të thonë të prokurorit bëjë detyrën. Edhe ishte i larë nga kjo punë. S'kisha asin lidhje me... Por ajo që në intereson të ne më shumë ishte televizioni, se ne kërkuam... Depolitizim në televizion. Depolitizimi që ishte, televizionin e kishim gjithë kundra në atë kohë. Ndërko, nga takimet që patë me Ramiz Alin, ju e shëqyrua dhe një vizit në Helsinki, në Paris dhe në tjera. Qërë personajë ju dukë, ceka? Shiko, thashë unë si është e mundur që në kanë qeverisur njërës të tjilë. Në shkuptim? Pra, ishte njëri që kishtë mbetur ora me ko. Pra, ka qenë një djalë... Ishin jashtë realitetit. Ka qenë një djalë i avancuar për brezin e ti, do ishte përfaqësues i ati brezi, si Kemal Stafa, kodin Nakos Piro, nuk ishte ati niveli, nuk mund të krasohet, as me Kemal Stafa, as me Nakos Piro. Në nivelin e formimit kulturor. Në nivelin e formimit kulturor, patje, por ishte i ati entuziasmi, kishin një loj patriotisme, nuk duhet të amohojmë këtë gjë. Dhe... Kështë të mbetë ora atje, se s'pati një avancim. Ka që vjetër duke i në raport me... Më duke, të më thënë, në gjitha drejtet, në bisedën, pa tjetër që të kishe një knajsi të rrijem atë, ishte në bisedë, ishte këndë shumë, ishte aqë formal sa në fjalimet e ti. Por, nuk mund të krasosh me Berishën, natyrisht. Berisha ishte shumë lartë nga nivelli intelektual edhe komunikimit me në krasimat e. Pra, që bën këta atrofizuan të gjithë u theqen e shtetit, e mbushën me njërës paft, nivellet më të larta, nivellet e mes me ke pas njërës shkëllqyër, edhe... Po që nuk ishin njërësit që merin vendimet. Por, nuk ishin edhe i merin vendimet. Vendimet i merin tjerë dhe këta i zbatonin mënyrën më të keqet mundshme. Pra ndaj,
Kjo ishte përshtypja që pata. Dhe i kam ruajtur marrëdhëniet e mira dhe më pas, në këto pritjet, për shkakun kishte, sa më shikonte, më thriste, po themi, i pëlqente të shkëmbeja 2-3 fjalë. Po drejtues të tjerë komunistë, çfarë niveli ishin CK? Shiko, mund të them që kanë qenë në shumë larg më poshtë se sa Ramiz Dalia. Edhe nga... Do të thënë, imagjino çfarë niveli kishim. Po pa tjetër. Nga prej tyre, ndoshta Foto Çami që ndronte më pranë ti, por pjesa tjetër ishte Kutret Qameti. Ndërko, ju deklaruat dorëheqjen tuaj nga Partia Demokratike pikrisht në zyrën e Ramiz Dalis. Në çfarë thana? Ky ishte një teatr që u luajt keq në premeje. Duhet ta them që nuk isha profesionist, nuk isha këshilltar, kisha hyrë në Partinë Demokratike, qur kam hyrë dhe kam thënë shokëve të mi që jam i përkohshëm. I pata thënë Ylli Bufit, misioni im mbaroi. Mund të ketë qenë nga shtatori i atij viti, kur filluoi u duk Partia Demokratike që po merrte një lloj brumi tjetër, po dominonte ky brumi këtyre ekstremistëve që kishim në parlament, krijonin mërzi me ato thirrjet e tyre edhe me një lloj histerizmi, domoshta borri Partisë Demokratike, dega e Tiranës që ishte i kuptueshëm ishte dhe radikalizmi në atë kohë. Po mirë, po nuk sillte asgjë të re, nuk se ne fitoren e kishim të sigurt, nuk na duhesh ajo. Ne na duhesh një Shqipëri që sa më pak e dëmtuar, sa më pak gjama të thyrë, së kishëm asë gjama për t'i bënë. Dhe këta në gjistë një pikrishë, që të pritheshim pëmët, jo se i thonin të bënë këtë gjë, por me atë frymë që quanë në vëdhën, këta shkatruan dhe atë industri, pak industri i kishëm, atë. Pra, dhe nuk duhet, unë nuk doja të isha pjesë e kësaj, e këti mentalitë, nga një anë tjetër kërciste, Çekoj Bardhë, pastaj vraponin për shuar një zjarë tjetër, dhe më duke që isha një vënd që e një theatri absurd. Këshu që vendimi për thikur e kisha marrë me kohë, dhe është Ylli Bufi, në prezidencë të Sali Berishës, në shtatorë, në zyrën e Ylli Bufit i kam thënë misioni i mbaroj. Unë duhet hiki. Po t'i edhe mundur më qoni ambasador dhe mund t'ju bëjmë më shumë punë i Gjermani, se Gjermani ishte shpresa e jonë e asaj kohë. Kisha dhe ca lidhje që vendosën me parlamentin Gjerman, me parlamentarët e asaj kohë, thash mund t'ju bëjmë më shumë punë. Berisha e kundërshtojmë në njërë të vendosur. Po dhe Ylli Bufi, dhe po na i këti kush do në ambetet. Se ishe dhe kjo puna që kishte përshlok nga ta naturisht kishte... Atere, pse deklaratat në zyrën e Ramiz Dalis, kundër Partisë Demokratike? Si isha profesionist. Kishte një loj literature në gjithë të histori, një loj kështu dramatizimi, një... Nuk mendoja karjerën, unë po të kisha menduar karjerën e kisha vëndin e kryeministit gati, apo jo? Po. Nuk kisha njëri për para me e gjë, por s'kisha përcaktuar asë një loj karjere. Mendimi im ishte që t'i kena kjo histori. Dhe prandaj... Por deklaruat që do largoshit nga politika dhe sërish u këthyet në politik dhe ndetet në politik dhe 20 ca vjetë tjera. Po, këthimin në politik ka qenë, ka pas dhe një loj romantizmi, sepse nuk i ka vetëm unë. Po t'kisha ikur vetëm unë, nuk do isha këthyer më. Por ndodhi ajo që pas e pjesa më mire Partisë Demokratike. U larguan dhe pas e... U larguan dhe ata kishin nevoj për një, po themi, për një fotografi. Unë, dhënë, isha lider i Aleanzës Demokratike, por nuk e dominojën Aleanzës të keqen vetë pjesari asaj partije, nuk kemi pasur ne një stamp të tipit të Partisë Demokratike, që lideri dominon gjithë partinë. Ndërko, CK... Isha i pari me disë barabartëve. Për 30 vjetë keni pasur pra... po thuj se 30 vjetë karrierë të plotë politike, nivellet ndryshme, ministri brëndë, që më ambasador, deputetet i parlamentit Shqipëris, cilat kanë qenë gabimet më të mëdha që kemi bërë në këto 30 vjetë? Në këto 30 vjetë, unë mendoj që s'kemi bërë asë një gabim. Pra, ka qenë një rrugë historike e një populli, e një vëndi që kishtë mbetur sa hati me kohë. Pra, do ne në udesh të zëvënsonim që gjamat, ke shkollat, që, po themi, vëcët të këshpijat tona. Pra, ne duhet të jemi realist për të para që ka ndodhë. Ndo shta rruga do ishte më të shkurt, e më shkurt në qovë se nuk do kishim reflektuar mungesën e profesionalizmit. Të gjithë vëndet lindore kishin një klasë profesionale. Ishin dhe vëndet më të hapura. Pa tjetër. Minimalisht me njëri tjetër. Ishin, kishin prega. Ne jemi futur, po thashun, një ditë për para se të ndodhë protesta e studentëve? Isha në shtëpi time duke menduar, duke lexuar Migjenin. Kudo,
në vendin ton valojnë flamurit e një melankolie të trishtueshme. Ky ishte kjo ishte. Pra mendon që gabimet janë bërë kanë qenë gabime të rrugës së ecjes. Gabime që edhe mund të evitoj. Çfarë mund të evitoj? Mund të ishte evituar në 97 apo jo? Po. Ai ishte një gabim i pafalshëm në një farë mënyrë klasë politike. Dhe kosto shumë të mëdha. Dhe atyre që bën fresk PD-së asaj kohe. Se nuk ishte vetëm. Po ju keni qenë që keni marr pjesë në negociatat për të zbërthyer 97-ën. Ose për të nisur një kompromis për 97. Këtë duhet ta trajtosh një temë tjetër, sepse këtu historia nuk shkruhet. Historia është storytelling. Po. Dhe 97 ka pas në momentin final të që ishte moment kombëtar, çdo bëhesh. Mbledhjen e gjithë janë mbathën këmbëve. 9 marsit, po. Të gjithë u zhdukën. Çdo të thënë të gjithë u zhdukën. Po ikën, s'kishte më njerëj. Ke Rogneri që ishte i vetmi vend që bënte politikë ishte Rogneri, apo si ishte kështu. Tek Rogneri këtë do takoje. S'kishte më njerëj, nuk vinte më njerëj. Do gjeje Aleksandër Frankën, po. Do gjeje Preç Zogën, Neri Tancekën, Arben Imamin, po më duket se as Arben Imam ishte në jug. Ishte në jug. Pra, s'kishte njerëj. Nuk vinin këta. Këta lidhret e mëdhej tani, që bëjnë historinë... Ti takove në Mesnat Sali Berishën që ishe president. Po, ne jemi takuar me Preç Zogën, me Aleksandër Frankën, jemi takuar ke Rogën, edhe kemi thënë këtë gjë, që, por e po na ikën vëndi, po. Se kishin një natën me Saliun, pra mirë Saliu, se u bëgati t'i këtë dhe prapë u këthyë. Po. Edhe erë dhe kancelari, ishë kancelari i Austrisë, po. Vranitski, edhe iku dhe i me Duar Bosh, sepse doktorit dhe në fund, thonë jo. I thoi onë, është ajo kënga, është një bebe që bën no. Ky ishte. Ishte kotat, i rrinte brënda hekurave të presidencë dhe nuk kontrollon të asgjë. Shteti ishte, kishte shkarë. Dhe i thamë, bashkë me Preçin, qërë do bëjmë? Po hajde të atakojmë njërë doktorin. Shkojmë dhe takojmë. Po si takojmë, ju ishit të kundështarë fort me njëri tjetër. Po. Sepse kishte një lidhje dhe ishte me robaze. Ka qenë gjithmonë këtu, Çerniera midis Majtës, herë kalon ke djatha, herë kalon ke Majta, po ishte Çerniera. Dhe lam një takim dhe gjetëm se ku ishte, do merrnim në Amik Doklen se kishte një lidhje këtu të vjetër me Berisha. Edhe Recep Mejdanin. Recep Mejdanin. Mezi i kemi gjetë, kemi shkuar, kemi marrë Recep Mejdanin ke shtëpia që kishte diku këtu ke shkolla e baletit. Dhe kërkuam një garanci, sepse takimin e la pas kopri foko, se ishte deri në 8. Në e la takimin nga 8 e gjysma. E na, dhe thamë, mos nga bënë edhe në një... Kurt, që t'ju arreston të po. U vranë se u gjetën, po në thyen kopri foko, në vranë krerët e... se në qënë edhe krerët e Lëviz Jugut. Dhe shkuam e takuam. Dhe apriti, dhe më tha, nuk u morë fare as me namikun, as me Mejdanin. Neri tanë, si që ka... Preç, ju kam sulmue, por ju kam ba për loj politike. I dhe unë doktor, i lejmë të hyrje, se po na ikën vëndi, s'kam me halë tjetër, po unë nuk e kam dërmën të ikën nga Shqipëria. Kështu i dërri këtu. Pra ndaj, hajde të gjemi një zgjidhje si të dalim. Mirë, edhe ullëm, biseduam, i thashëm shiko, këto unë edhe, e kishim darë mëndjen, pas zgjidhje të parakoshme nuk ka rrugë dalje. Do bëjmë zgjidhje të parakoshme të vijë qeveri tjetër, po, nuk e kësi menduar si qeverit përbashkët, bëjmë zgjedhje njërë, dhe gjemë një rrugdalje, sepse vetë veti u ulen tensionet, sa ishte 4 ditë për para, ishte rizgjedh president, dhe, tha mirë, po i bëjmë një, e kësi bërë gati deklaratën, kësi vënë Gens Polon, edhe erdi Gens Polon, edhe e pruri deklaratën dhe thonte, presidenti Republikës dhe krerët, e rebelimit jugut. I dha, doktor, për që ki tonë, se jam Pancho Villa unë, i dha shumë, për që pun kam unë me ata që kanë rëmbyrë armët, po jam këtu, i dha shumë, kam ardhë me, i më ke ditë për ditë me familjen time, i dha shumë, e di ku më gjenë. I dha shumë, edhe për lëri këto budalike, i dha shumë, për hajde, të ulemi edhe të bëjmë, të thresim gjithë partit politike. Dhe u arrit marveshje në mështë? U arrit, ditën e nesë me që ullëm atje, kur në i moment u zhduk doktori, nga mbledhja. E i thashon, ore, ku iku kjo? Tritan Sheu, se Tritan ishte nga përre. Tha, iku, tha, se u hap lajmi që kanë pushtuar këtë aeroportin e Kuçovës, edhe janë grit avionat që të bombardojnë presidencën.
Përsa po ne nuk jemi këtu në presidencë, nuk do në vrasën dhe ne, edhe këshu që vetëm pas një, nuk e di, pas tre ditës kam i denë, nga 6-9. Edhe vetëm kërë erdi në shpinë time, erdi Skënder Gjinushi, edhe më tha në ritanë, do i këse këshim lënë për t'ikë në presidencë, unë kësha, do i thashë nuk shkojmë. Dhe erdi tha, hajde, se është ka në shkura si dhe para koshme. Si më rithashun, po tha e ka, pa e dhe ikim. Edhe e bëm, ka një moment historik që unë i kam dëndorën për para kamerës, po për fat, kamera s'kishtë më kaset. Dhe nuk e filmoj do të? Nuk e filmoj momenti që unë shkove i dhash dorën, i dhash doktor, hajde, të bëjmë Shqiprin. Kaq. Ndërko, se jam ndoshta pjesë në fundit, nga drejtuesit e rëndësishëm politikë të Shqipërisë, i ke njohur personalisht gjithë dhe ke një përshtypje. Si do ta përkufizoje Sali Berishën? Shiko, nga gjithë ndërtuesit, nga gjithë drejtuesit politikë të Shqipërisë mund të bësh vetëm një të vetëm nëse heq meta dhe merr cilësitë. Pra nëse do kishte talentin politik të Berishës, nëse do kishte vizionin e nanos, po. Nëse do kishte, po themi, racionalitetin e Majko Metës, se janë dhe këto. Në qofë se do kishte generozitetin e Ulli Bufit. Për thënë, kë kam lënë akoma? Ramën. E lem Ramën, po të përkje mundër. Do thënë, mjaftonin këta... Për të kryuar një drejtuesi dalë. Ramës po i marim vetëm talentin për të bërë nëjë pikturë, se nuk kanë, unë si vlerësojnë e talent politikë. Do të afusja në kategorinë e politikanëve tipit me kultur, me ku dion me, të por të pa parashikushëm, dhe në uomi in qerka di guaj me Gramos Pashkon. Dhe në qovë se do bëja një krasim e së dyve? Do t'i bashkoj në këtë tip politikani. Por, thashun, me këta, me talentet e këtyre, mund të bësh një politikan. Po pjesa erët e tyre, kush ka qenë? E se cilit për tyre? Pjesa erët është se nuk kanë menduar kur që janë u thekjës të një populli. Do të dhënë që nga 4 milion, u ka të ndisë në 2 milion. Edhe kjo që kemi tani, këtë s'po kuptonë. Kemi sa një qytet, s'kemi nevoj të bëjmë politikë botërore, s'kemi nevoj të dalim fotografi me Kodion, me Trumpin, ose me Bidenin, apo të shkojmë me pustleta, edhe me bluza me piktura në Berlin, ku vetëm të shofish fotografit e shikonë t'i ka 1000 vjetë me uniforma. Pra, ky është problemi madhi politikanëve tonë që nuk janë fut në kuadrin e një drejtuesi modest, që duhet të shkojnë në zyrë, të hapi zyrën në ora 8, 8 e gjysë, e të ambyllin në ora 4, të shkojnë me familjen e ti, të dali pa frikë, pa sirena, e pa të rritë e makina. Ky është politikanë një shqiptarë, po fletë për një politikanë danesë, që të shkojnë në punë 8 me 4. Po fletë për një kryetar bashkije. Këtu, ne na duhet një kryetar bashkije dhe jo një udhëheqës. Që të mbaj gardën, të mbaj kodion, si kur është në i udhëheqës një shtetë. Kjo është tipike, pra dhe kam thënë, e vetëmi vënd, ku më të vendosë Shqipërinë sot, është vetëm Amerika Latine. Ka një vënd bosh atje, edhe vendosim atje shkojmë për bukuri. Pra se nuk jemi në modelin e Europian? Po, si jemi në modelin, në asë një drejtim, si jemi në modelin e Europian. Ne jemi një vënd Amerika Latine. Në mungon vetë muzika. Ndërko, në raportet midis Nanos dhe Berishës, kush ka qenë me i zoti, si pas jush? Si vizionar ka qenë, pa dyshim Nano. Nano me i qerekore, bënda dhe një Berisha e bënda për një vit. E që se bëri dot. Pra, shkon dhe në zyrë, se më kam qenë ministri ti, i bjet telefonit, përdo në ora 8 e gjysë, më 9 sishte, në 10 sishte, 11 sishte, i bje o thoë për t'i dhe në 2 e gjysë, më të thonë dhe sekretarja erdi dhe hiku. Pra në atë gjysëmore që rrinë të nëzyrë, bërë reformën e privatizimit, në mënyrën, po themi, më suksesmet, mund për rëmujnë e Shqipërisë, bërë reformën e arsimit, shkollat private, bankat njëherë, bankat private, i kryoja, lave dhe në bankën Dardania, ku do shkojme bankën Dardania? Bërë televizion, ja këtu jemi përshka këtë nanos. Mediat i mbajti në gjepin e gjaketës doktori, dhe i vetëmi që i nëzori dhe i bëri media europiane, i ishte nano. Ndërko, nuk duhet arruar që ju keni qenë kryetari grupit parlamentar Partisë Demokratike dhe kur është aprovuar ligji 7501. Po. A e kujtoni
Cilat ishin diskutimet për atë ligj? Është ligji që një farë mënyrë krijoi një kaos total. E keqja ishte që Partia Socialiste erdhi me variantin më të mirë, tha ta japim përdorim. Dhe kjo ishte këshilla që na hipnin të huajt. Të huajt. Por kishim ideologun ton që ishte, po themi, Gramos Pashko, që Çeku Bardh, investime dhe huaj, dhe tha që ne na duhet ta japim në pronësi, nërë që të bënë investime dhe huaj. Edhe sot nuk janë bërë investime dhe huaj. Sepse në tokën e tjetrit, që ta kanë dhënë ty, nuk investon. Nuk bjen njeri të investon. Njeri. Pra, ky ishte vizion i gabuar dhe ishte i mbështetur nga grupi ekstremistëve, që ishin gjithë me origjinë komuniste, për të thënë vërtetën. Po. S'kishin pas as pronë, s'kishin as lidhje me pronën, vinin nga ca fshatra të humbur, ca prityre, s'kishin as gjë. Berisha më thonë dhe më neri tanë, babai im e ka bler tokën se vinte nga i vend i lidhur me pronën. Lidhur me pronën. E ka lidhur, e ka bler me flori, se kështu thonë ata, edhe kështu e kishin bler. Pritash i dhash një variant, i japim me kohë. Pra, e kam akoma diku të shkruar. Thash që pronësia e plot bëhet pas 50 vjetëve. Do ta japim me kusht që në 10 vjetë e para fiton 20% pronësisë. Qoftë se punon dhe përdor tokën. 20 vjetë e dyta, fiton 20% dhe deri sa bëhet 20, dhe kështu deri sa merë 100% në 50 vjetë. Sepse dhe unë veti isha pronar. Po. Dhe sot e kësa dite, s'ka marë asë një centimetrë katëror. Ka që ke që bëm ligjin, sepse duhet këshim bërë një ligjë demokratikë, duhet që përbleje ata. Po. Ne shkelëm me atë ligjë, jo vetëm drejtën e pronësisë, po drejtën civile. Ne ja dhamë në fshatë, ati i këshim betë në fshatë. Nga 5 vlezër, po. 4 këshim arë në qytetë, ja dhamë ati i këshim fshatë. Fshatë, 4 tjertë betëm pa gjë. Betëm pa gjë. Cili është momenti më i rëndësishëm dhe më emocional i karrierës tuaj politike? Në këto 30 vite më shumë. Shiko, ura e lanës. Ai moment. Do ta kujtoj 21 shkurt 1991. Si jak kur kam bërë një gjë për kombin, se pjesa tjetër domthon kam qenë bashkë me shokët. Ai është akt personal. Dhe do them edhe bisedat për të mbyllur 97-ën. Negociatat me Berishën? Negociatat kanë qenë një moment, domthon kthese, nuk ka qenë zhurmë, kemi qenë pak njerëz. Por besoj që ka qenë një koncentrat i edukatës kombëtare që kemi marrë. Kush ka qenë momenti më i vështirë që ke përballur? Momenti i vështirë ka qenë dorëheqja ime nga Partia Demokratike. Në dhjetorin 91. Dhjetorin. Sepse pash një don më duk sikur braktisa një vend. Po Shkova, në atë kohë filloi një rrëmuj. Filloi u prish qeveria stabiliteti, po, fillon u grabitën. Po, kaos në gjithë Shqipërinë. Dhe unë shkova, i la çdo gjë dhe shkova në Apolloni, sepse ishte muzeu dhe kisha frikë muslimanëve dhe vitnin ata. Dhe kur kam parë rrugës, njerëz që po mbanin, pash dhe njerëz që mbante ca nga ato mbulesat për eterniti, edhe tundeshin ato nga pesha. I kishe vjedhur diku dhe po qendër. Vjedhur kishe hajkur ku diun ai depa që kishin të tjerë. Edhe shkova atje dhe gjeta një roje me pushtë, kishim roje civile në atë kohë. Dhe nuk gjeta arkeologun që ishte i ngarkuar, nuk ishte nga vendi ai, po ishte nga Fieri. Dhe pas e shkova në Fier, e trimërova këtë rojen që kishëm atje, se ishin tre roje me radhë. Dhe e takoj atë rojë, thash, pse nuk je në Apolloni? Pse nuk jam në Apolloni, thash, se shkova, u hapën depot. Sa ore, jenë të rezi, thash, unë, po ti duhet mbroj Apolloni, qatë depot. Më ka thënë babaj, tha mua, që po pri shteti, merë sa më shumë malë. Ti edhe mu, i thash, mire, pasë mua më ka thënë, i thash, që kur të prishet shteti, ruaj shtetin. Edhe më ka thënë me gjithmonë babaj, tha, sot do kishim një dekovil, se ishte viti 27-28, edhe unë shikoja ca shina e krudhe që i kishin përdorë këta mizdiqartë, i përdornin për dritaret, i përdornin për pjergullat. Si argitra. Sa çdo e kurudha, thash, këte kanë bërë austriakët dhe ka qenë nga Shkodra deri në Apolloni. E kurudha. Bënë furnizime dhe këtu hypnin dhe banorët. Po. Dhe sa i ku Austria, tha i morën. I shkullën me ura, se ishën dhe ura. Po. Hoqën dhe rasat e urave, morën këto, tha, dhe... Sa libra ke botuar në rritan? Përta nuk i kam numëruar, po vlerësoj mi distyre, ndoshta vlerësoj 3-4 libra për tyre. Libri parë që kam është Apollonia e Lirisë, si shumë vetë e mbajnë mend, ka qenë një lloj bestseller se u shtyp 20.000 kopje në atë kohë. Dhe
libri i dytë që ke një lloj bestselleri po në kohë, që mund të ketë shkuar ke 20.000 kopjet, është Ilirët, deri ke shqiptarët. E kam botuar 3 herë dhe kam ripunuar 3 herë. Dhe një libër që çmoj shumë është Udhëtim Krishtjellë dhe Ilire, që kam shkruar për moshën, po themi, 14-15 vjeç. Kjo është kryesisht për adoleshentët? Kjo është për adoleshentët, për të mësuar. Punon çdo ditë tani? Urdhëron? Punon çdo ditë tani? Un punoj më shumë tani se sa kur kam qenë punë. Çfarë do të them punon më shumë? Punoj më shumë sepse një pjesë kam, po i kthem librave për t'i ribotuar, po merr me këtë sepse nuk është që një arkeolog mund të botojë gjithmonë libra të rinj. Po, duhet të ripunoj. Dhe po tani kam në dorë një libër për qytetin e Ilirë, me Akademinë e Shkencave. I më hapi shumë punë. Sepse ishte teza ime doktoraturës, mendova që do të botoja në forum që kisha dhënë atëherë, edhe tani më desh ta ripunoj. Dhe e dyta është që kur të shohin që je pensionist, po, është ja mushka që shkonte në stan përpara. Secili i varte në gjë. Edhe pastaj rrëzohesh mushka rrugës. Po. E di këtë punë, megjithëse kjo është një histori që shumë shqiptarë nuk e imagjinojnë se s'ka më as mushka stane. Ka ca, po nuk janë aq aktual. Dhe në një bilanc që mund t'i bësh, po them, gjithë tyre 30 viteve, po kryesisht aktivitetit tënd personal, çfarë do mbaje mend më shumë, jo vetëm nga politika, por edhe nga tjerat, po themi rikthimi i disa vlerave të trashëgimisë kulturore, gërmimet apo po këtyre viteve. Kur midis politikës dhe profesionit prapë ke bërë diçka. Shikon, rikthimin e arkeologjisë kanë përjetuar shumë bukur. Tani u ktheva në Bylis. Po. Edhe me ca djem të ri që më pëlqyen shumë. Nja ishte një 7-8 djem të ri nga 20 vjeç që punon në mënyrë të shkëlqyer bashkë me 7-8 tjerë që ishin kthyer nga emigracioni. Dhe më ka një Shqipëri që jeton. Dhe më them dhe një gjë. Ku është dëshpërimi? Kur njëri, unë jam gati 80, jam 79, shkova në Bylis, e vura në lëvizje, sepse kishte vite që nuk punohesh, nuk gërmohesh. Dhe pastaj vjen një nga administrata e këtyre, se unë i them këta, si që thonë të nëna ime, këta, kam një farë distance, gjithmonë me pushtetin. Dhe vjen një nga këta dhe më thotë, Zoti Ceka, çfarë doni këtu, se ju nuk jeni në vendimin e kë asë. Që është vendimi i Ministrës së Kulturës. Unë s'kam asnjë lidhje dhe puna ime atje, por imagjinon ti që vjen edhe kësa i thonë, hajde baba, trego, mungesën e respektit, që ka një establishment politik që ka arë tani, këta mendojnë që këta janë Skënderbeu, këta vinë për herë të parë, në Shqipëri s'ka pas asgjë. Që raporti ke me Ramën? Me Ramën e kretin indiferente. Është njëri që s'ke nevojt me rëshmatet se thash e gjenë vetë Belan. Është do ditë në kërkim Belas, duke filluar dhe nga ndryshimi orarit. Pse duhet ta bënte? Se i bëna i. Sepse është një kohë, Blendi, politikani, prandaj na duhet një zyrtar i thjesht, një kryetar bashkie. Një kryetar bashkie, thatë ju. Që s'merë me, do merë dhe me gjitha gjërat. Që duhet ti orari? Që duhet ngjyra apartament? Po që duhet ti se që bëhet ku di unë ku do? Atëre, një pyetje të përqendrueshme. Një minutë, se s'kam mbaruar. Dhe ky është një vend klonohet, ky tip Rama është klonuar deri në qelizën e fundit të shtetit. Dhe ajo sipas atij modeli shkollë. Dhe ajo drejtoresha e mirë që merrte, që s'ka as doktoraturë, s'ka shkruar asnjë artikull në jetën e vet. Po është bërë atje drejtoresh sepse ka një afiliacion politik. Imiton Rama dhe vjen e më thot mua, çfarë bëni ju këtu? Më thot mua, re, që kam zbuluar Bylisin nga zdukesh asë një gurë kam shkuar në fillim me shokët e mi, Lazar Papajan, Skënder Muqen e gjithë, një generat e shkëlqyer njerëzish. Dhe vjen e më thot, ti nuk je ke shkresa Ministrisë Kulturës. E kupton apo? Ky është Rama. Ky ka krijuar, është klonuar, që pos që ke shkresat e Ramës, ti nuk ekziston. Se ka, duket se Shqipëria nuk ka asë një tardë me tjetërve që turizmit, dhe natyrisht turizmi është lidhur ngushtë me trashëgiminë kulturore. Cilet janë vendet më të rëndësishme trashëgimisë tonë kulturore? Për të vizituar nga turisti gjerë, jo? Butrinti, jo nga rëndësia historike, ka qenë qyteti rëndësishme, por është një perle pa, që duhet të ambrojmë, dhe duhet të heqim nga mendë, se këta qarë janë, këta të bënë që një ditë i zgjohesh dhe gjenë një hotel mu për para Butrintit, ke derdhja, dhe kanë planin për të bërë. Dhe që është një masakër, dhe këta duhet në quar në gjyqin e Hagës, në qovë se bënë këtë.
dëmtojnë një ambient që ka mbetur i tillë që nga 3000 vjet, i paprekur, gjithë ajo zonë. Pra, këtu është rreziku. Apo, edhe e dyta është Apollonia, që është e pakrahasueshme nga ambienti. Këto janë dy asetet më të mira. I treti është Bylisi. Që është qytetërimi jon, se këto janë, po them Bylisi, janë koloni greke. Janë gatruar koloni e bërë kështu edhe kështu me radhë. Dhe është Lezhë. Lezhë është perlë e arkeologjisë. Dhe ku s'punohet fare. S'ka më arkeologjinë Lezhë. Dhe çfarë bën? Shkojnë në vend investimi vetëm që bën ministria, është që vënë çatin mbi që ka qenë çati që ngjan pallatit të kulturës mbi vendvarrimin e Skënderbeut. Kjo është një absurditet dhe i them Ramës, prandaj s'kam ç't bëj me atë njerëj, i them nuk mund t'i vësh prap atë kapele. Thot kemi gusto të ndryshme, për mua është mirë. Do të thënë për mua që jam specialist. E mendoj keq, ai që është kryeminist apo bëhet kryeminist e mendon mirë. Sot intensitetit të ngjarjeve më njëherë pas zgjedhjeve Tirana, ke jo vetëm Petrel, por ke një nga qytetet më të bukura ilire, është për Shqopi, me muret e pakrahasueshme. Po këtu afër kemi ke Brari, kemi vendin ku është krijuar kombi shqiptar. Është vendvarrimi i princërve shqiptar. Që është lënë në pikë të hallit, është 5 minuta me makinë nga Ministria e Kulturës. Nuk shkon njeri për ta parë. Po them. Por pastaj se pas kam dëgjuar asun. Po si ta dëgjosh? Se këtu s'punohet. Se unë nuk jam njeri pa informuar për këtë gjëra. Po duhet punohet, më blen. Nuk është puna që do ta dëgjosh nga ato. S'ta ka thënë njeri, sepse nuk punohet atje. Ai i fundit i ka punuar atje ka qenë Leka Meksi, ka për gërmimin, por ti ke gurin e varrit të skurajt, që është atje dhe është i shkruar në dy gjuhë. Shkruar në greqisht, sepse këtu kemi kufirin midis kishës ortodokse dhe kishës latine, po. Latine dhe në latinisht. Ky ishte kompromisi. Edhe shikon dhe Gjergj Kastrioti ne nuk e di mirë. Me siguri ka qenë ortodoks. Ortodoks apo katolik, po. Po ishte ortodoks, se vinte nga Dibra ku kemi sot kemi akoma ortodoksë dhe erekës, janë në Maqedoni sot. Por që ishte si katolik. Pra kryepeshkopi i tij Palengjulli ishte katolik, ishte kryepeshkopi i Durrësit, edhe i Bendës dhe Kurbinit, ku fillonte katolicizmi. Dhe kjo zhvillohet në Tiranën, që Tirana ka qenë kryeqytet dy herë përpara se sa 1920, ka qenë kohën e mbretërisë Glaukias. Po. Dhe unë besoj që ka qenë për Shqopi kryeqyteti. Dhe ne nuk shkojmë ta gërmojmë ose ta evidentojmë që kemi këtë dera shtëpisë, se nuk të pyet as Rama, as kjo ministra Gjivuri, kur i thash unë jam gati të ndihmojmë, tha zoti Ceka, dy muaj më duhen mua për të ditë aq sa dini unë fushën arkeologjisë. Ky është establishmenti i sotëm. Dhe kjo prandaj nuk di gjë ti, sepse këta s'kan asnjë interes për traditën. Nuk e konceptojnë që tradita është para. Patjetër. Sjell para. Në funksion turizmi, në funksion Franceskinin kur e bën Ministër të Kulturës në qeverinë e Rencit, tha, unë nuk jam Ministër i Kulturës, unë jam Ministër i Financave. Po, për tjetër, se Italia ka 7% të po, dhe këtu, trashëgimisë kulturore botërore. Ministri i Kulturës duhet jetë Ministri i Financave. Këtu, Ministri i Kulturës më thotë asaj, zonjës atje, shko thuaj në Ritanit, që nuk je ke shkresa ime. E kupton apo? E kam dhe mesajin, thotë, koha jote e kam baruar, kjore. Ministri i Kulturës? Po, më thotë, zoti Ceka, koha juaj e kam baruar. Dhe duhet vi tani dikush tjetër. E kam këtu mesë, po deshë, ta tregoj. Jësë, ka nevojë të ma tregosh, unë të falenderoj që ishët sot në studio për këtë intervist. Falemderit. Ju falenderoj dhe më falë për kështë stilim. Ndryshe do isha kryeministër, do isha ministër akoma, do isha akoma deputet. Po, jam qytetar i lirë dhe fjallën e lirë për këte kam luftuar. Për këte kam vuajtur, do në gjithë kone diktaj dhe këte nuk e shesë për asë i gjë. Falemderit atëherë, ndoqë që të rëfimin e Ritan Cekës brënda një serie që ne kemi quajtur rëfimi i rall i, janë dyku tek 7-8 personazhe të cilët kanë një lidhje që prej fillimit viteve 90 deri tani me role diku më qendrore, diku më periferike, por gjithsesi të rëndësishme në historinë e pluralizmit shqiptar. Ndërkohë uroj natën e mirë dhe miropafshim në intervistën e radhës në ditët për arsye nuk kemi një rregullsi të transmetimit tyre, por në intervistën e radhës. Natën e mirë dhe miropafshim.